Trajneri kombëtar i Sari Han ka ndjekur në fundjavën që sapo kaloi dy ndeshje të kampionatit duke u larguar i zgënjur për nivelin e futbollit në Shqipëri. Shkak i lojës së dobët është infrastruktura e munguar në kushtet e stërvitjes, të cilat fillojnë që në Akademinë e Sporteve e shtrihen në pjesën më të madhe të klubeve. Kohë që paktën mas viteve 90, që çdo gjë ka ardhur duke u prishur edhe duke u rregulluar. Trajnerët janë kualifikuar dhe vazhdimisht të kualifikohen. Unë nuk e shikoj tek kualifikimi i trajnerëve, problemin e stërvitshmërisë. Unë shikoj te infrastruktura, sepse e kam provu vetë edhe kam pa kur ke kushte shumë të mira dhe stërvitje, mat me qëllim edhe bëhet me qëllim shumë të lartë. Si rrjedhoi kësaj, Ari Han do të mendohet dy herë përpara se të zgjedhë një futbollist të kampionatit për në kombëtare, por Hafizi shet tek Ari Han një kontradikt. O do të qëndrojmë asaj që thotë që vetëm lojtarët që luajnë jashtë shtetit do të vinë në kombëtare, ose versioni tjetër që lojtarë që luajnë kanë drejt të vinë kombëtare, sepse kemi raste që edhe lojtarët që janë jashtë shtetit nuk luajnë vazhdimisht në kombëtare. Lojtarët që luajnë vazhdimisht janë vetëm këtu në Shqipëri, që ka pjesën më të madhe lojtarë që janë gati 100% në që luajnë, sepse ka raste ngaherë ju një në dëshmitar që ku nuk të aktivizohet një lojtar i ardhur nga jashtë shtetit, del versioni që aktivizohet pak ose s'aktivizohet pak me klubin. Hafizi referoi faktit se në ndeshjet e para të këtij sezoni Han nuk e grumbulloi Erjon Bogdanin me justifikimin se është aktivizuar pak në skuadrën e tij në Itali. Ish trajneri kombëtares dhe i disa skuadrave të kampionatit shqiptar e parashikon ecurinë përfaqësuese me hope, ashtu siç rezultoi në tre ndeshjet e para të këtij sezoni: barazim me Suedin, fitoren me Maltën dhe humbje e shumtuar me Hungarinë. Sa për kualifikimin në fazën finale të një gare ndërkombëtare, është ende herët për të folur.